shkruan Blendi Kajsiu. Përplasja e fundit në parlament ka shkaktuar një reagim të gjerë, sidomos nga mediat qeveritare, që dënojnë dhunën e ushtruar nga ana e deputetëve të opozitës. Është më se i arsyeshëm dhe i domosdoshëm dënimi i dhunës fizike në parlament, ama dhuna fizike e ushtruar nga opozita zbehet përballë dhunës politike që po ushtron shumica socialiste. Është dhuna politike e shumicës socialiste që po jep një grush të fortë demokracisë shqiptare, rrëzimi i kërkesave të opozitës, ngritjen e komisioneve hetimore. Është atentati më i rëndë që po i bëhet demokracisë sot, reduktimi i parlamentit në një zgjatim të ekzekutivit, që në vetvete është një shtojcë e humorit të kryeministrit Rama, konsolidon një nga precedentët më problematik të demokracisë shqiptare. Socialistat e Ramës në mënyrë sa flagrante edhe të përsëritur, kanë rrëzuar një listë gjatë komisione shëtimore të kërkuara nga opozita. Është kërkuar kërkesa për hetimin e projektit të portit të Durrësit, edhe pse prek një nga pasuritë më strategjike të shoqërisë shqiptare. Është rrëzuar kërkesa për investime strategjike, ku në mënyrë të dyshimt ishte përfshirë bashkëshorti një deputeteje dhe ministreje, pa përmendur rrëzimin e komisionit hetimor për çështjen me Gonigall. Shumica socialiste që kontrollohet direkt nga kryeministri Rama, tashmë i ka dhënë vetes të drejtën të përcaktojë se çfarë, si, ku dhe kur opozita duhet hetojë. Argumentat që jepen janë nga më logjikët dhe flagrantët, herë justifikohen se po ndryshojnë rregulloren, dhe herë se çështja që kërkohet të hetohet nuk është specifike. Janë justifikime që fshehin absurditetin dhe antikushtetueshmërinë e qëndrimit socialist në 77 i kushtetutës. E thotë qartë se nëse 25% e deputetëve të kuvendit kërkojnë ngritjen e një komisioni, votimi i tij nga shumica është një formalitet, pasi ngritja e komisionit është automatike dhe e detyrueshme. I vetmi kufizim që përcakton në 77 është që komisioni të ketë një objekt specifik, pra të shqyrtojë një çështje të veçantë, ama ky është një kufizim formal që në realitet pothuajse nuk mund të aplikohet, pasi çdo çështje mund të paraqitet si e veçantë apo specifike. Në rastin konkret, të gjitha kërkesat për hetim të rrëzuar nga shumica socialiste kishin si objekt çështje specifike si porti i Durrësit, zbatimi i ligjit mbi investitorët strategjik apo rasti me Gonigall që ishte aq specifik sa që u reduktua tek një emër i përveçëm. Propaganda e qeveritare sipas së cilës zhurma e opozitës është thjesht pasojë halleve të Berishës, është hymnaja që mbulon grushtin brestar që kryeministri Rama nëpërmjet shumicës së rreshtuar socialiste po i jep demokracisë shqiptare. Është përdorimi tipik i disa të vërtetave të pjesshme për të krijuar një gënjeshtër të madhe. Natyrisht, mund të jetë shumë e vërtetë që Berisha çirret në parlament për halldin e tij. Mund të jetë shumë e vërtetë gjithashtu që opozita synon të përdor komisionet hetimore për të fshehur hallin familjar të Berishës. Ama asnjë nga këto arsyetime nuk justifikon shkatrimin që shumica po i bën instrumentit kryesor opozitar, komisionit hetimor. Mënyra se si opozita i përdor apo i keq përdor komisionet hetimore është kosto politike e saj dhe jo të agëri mazhurancës. Në momentin që agenda opozitës përcaktohet apo miratohet nga shumica parlamentare, demokracia është në rrezik. Aq më tepër kur opozita është e përçar dhe kur shumica parlamentare është reduktuar tek humori i kryeministrit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.